Ky emision mundsohet nga Vala. Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim, e cilat ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditë. Kosovarët edhe më tutje nuk do të mund të udhtojnë pa viza në shtetet e Bashkimit Evropian. Një gjë e tillë u konstatua sot nëpërmjet një vendimi të Këshillit të Evropës, tha që e quan një vendim të padrejtë dhe izolues. Subjektet politike opozitare do të protestojnë përsëri nëpërmjet një manifestimi gjithëpopullor, sa u bë e ditur, një gjë e tillë nëpërmjet një konferencë përmendje të 3 liderëve. Ministri i Brendshëm Skënder Hyjseni mbledh kryetarët e komunave dhe diskuton për çështjen e rrezikut nga terrorizmi, akuzatuan të gjithë se janë të gatshëm ta luftojnë këtë dukuri negative. Kosovarët edhe më tutje nuk do të mund të udhtojnë pa viza në shtetet e Bashkimit Evropian. Këshilli i Evropës ka publikuar sot raportin për vendet aspiruese të BE-s dhe ka konstatuar se pavarësisht progresit që ka bërë Kosova në implementimin e kritereve për liberalizim të vizave, ajo nuk ka marrë rekomandime pozitive. Ky institucion i BE-s e përmendi si shenjë të mirë në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit në mes Kosovës dhe Unionit Evropian, ndërsa në raport Kosovës i propozohet që të vazhdoj përpjekjet për plotësimin e gjitha kritereve për liberalizimin e vizave. Në këtë raport përmendet edhe kriza politike në vend dhe Bashkimi Evropian kërkon nga klasa politike që t'i bëjë zgjidhje kësaj situate politike. Ndërkohë, procesin e liberalizimit vizave dhe përgjigjen e BE-s e ka komentuar zëvendës kryeministri, njëkohësisht ministri i jashtëm i Kosovës, Çaushi, e mante një postimin në llogarinë e tij në Facebook, i ka konsideruar marrëzi vonesat nga BE-ja për liberalizim të vizave. Thaçi ka shkruar se derisa jemi mirënjohës BE-s për nënshkrimin e MSA, shpreh zhgënjimin e thellë për vonesat e pakuptimta të BE-s për liberalizim të vizave. Këtë vonesë të BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën tha që e konsideron provokim të rëndë dhe rezultat të paaftësisë dhe mungesës së vullnetit politik të lidershipit në Bruksel. Tutja i ka thënë se është marrëzi nga ana e BE-s që të mbajë të izoluar kosovarët dhe se këto vonesa absurde dhe të qëllimshme jo vetëm që nxisin ekstremizmin në vend, por arrisin edhe frustrimin tek qytetarët e Kosovës. Mëtej, kryediplomati kosovar ka shtuar se BE-ja duhet ta ndalë diskriminimin ndaj Kosovës dhe ka shkruar se përkundër kësaj Kosova do të jetë e durueshme. Ka patur edhe një mori reagimesh për arsye se lajmi vjen nga momentet, po them, në orët e pasdites, një mori reagimesh si kundërshtuese ndaj BE-s, ashtu kundërshtuese edhe ndaj qeverisë dhe punës së saj në raport me integrimin evropian dhe liberalizimin e vizave këtu në Prishtinë. Por kësaj do i rikthehemi pak momente më vonë, kur në studio do të jetë njësi integrimi evropian, do të Emrush Ujkani. Fillimisht do të kalojmë me një kronik tjetër. Ministri i Brendshëm Skënder Hyjseni ka takuar kryetarët e komunave të Kosovës, një pjesë të madhe të tyre, ku është diskutuar për terrorizmin dhe rrezikun që vjen nga kjo dukuri negative. Aty pati një zotim të përbashkët për të luftuar pra terrorizmi. Fillojet Konjuhi na sjell këtë kronik. Por pos që u shkoi nëpër komuna, organizoi takim të përbashkët për kryetarët e qyteteve të vendit. Kështu, Ministri i Punëve të Brendshme Skënder Hyjseni në këtë takim, ku për temë diskutimi kishte ekstremizmin, lavdroi punën e institucioneve në luftën kundër kësaj dukurie. Referencë mori edhe fjalët e sekretarit amerikan John Kerry. Tha që Kosova ka vendosur standarde të larta në luftimin e ekstremizmit, dhunshëm dhe terrorizmit. Dhe kjo është e saktë, të nderuar të pranishëm. Në rrugën e parandalimit të përhapjes së radikalizmit janë të vendosur edhe OSBE-ja.
Ne duhet të ndërtojmë mure për të luftuar këto dukuri, kemi parë të rinj kosovar që janë tashmë pjesë e konflikteve dhe ky është një sinjal që duhet vepruar. Progres në ndalim të shkuarjes së kosovarëve në konfliktin e Sirisë, po thot se ka shënuar edhe komuna e cila u prek më së shumti nga kjo dukuri. Fal aktivitet përbashkë që kemi pas bashkërisht me ministrinë dhe sidomos me komandantin e policisë dhe bashkësinë islame që kemi në nivel komunës, kemi kontribuar këtë drejtim ku e përmendet edhe vet, ku kemi rastin që 20 muajt e fundit nuk kemi asnjë rast të tentime dhe shkuarjes. ISIS ka shqetësuar edhe komunën e Graçanicës, kështu tha i pari i saj Vladeta Kostić. Në rrugët e Graçanicës kemi një grup të rinjësh që vishën sikur luftëtar të ISIS-it dhe kur raportojmë për këtë në polici, këta na thonë se informatat janë se ata po luajnë ninjash, por ne do të kuptojmë se fëmijët e kujt janë, të bisedojmë me prindërit e tyre. Këtu u përmendën 2 komunat, Podujeva e Drenoasi, ku asnjë qytetar i tyre nuk është përfshirë në grupet ekstremiste. I rikthehemi zhvillimit kryesor ditës. Zhvillimi kryesor pa asnjë diskutim që nuk është pozitiv. Fakt për asnjë qytetar të Kosovës, për 1.7 milion banor, sa është regjistruar, nuk ka liberalizim të vizave, nuk ka rekomandim pozitiv, ndërkohë që është një frustrim i madh edhe tek qeveritarët, ashtu siç e ndoqëm më herët reagimin e zëvendës kryeministit të parë, njëkohësisht ministrit të jashtëm të Kosovës Hashim Thaçi, po për diskutuar për këtë vendim të BE-s. Në studio kanë ftuar Emrush Ujkanin, njohës i integrimeve evropiane, në këtë rast ligjërues universitar. Zoti Ujkani, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Mirë se jeta. Zoti Ujkani, një lajm negativ vjen nga Bashkimi Evropian përkundër faktit se për vite me radhë, kur po i referohen viteve të fundit, ka pasur premtime nga njëra dhe tjetra palë, njerë për 12 muaj, pastaj për një vit, jo këtë vit, jo vitin tjetër, kaluan shumë vite, s'ka liberalizim vizash. Jo, ta them shumë sinqerisht, unë nuk di pse du të jemi të shqetësuar. Punej ta marrim ta si lajm befasues kjo që vjen për Brukselit. Unë vjen shumë keq, po kjo është një realitet i cili edhe është dashur të pritet. Unë këtë çka nuk prit, ndoshta është që ndoshta kam menduar se vërtet kemi bën një punë të mirë për të marrë disa rekomandime pozitive, por jo që të merren rekomandime se që Këshilli vjen në konkluzion për të dhënë statusin e liberalizimit të vizave qytetarëve të Kosovës. Kjo do thotë pra çështja është se qeveria nuk i ka kryer detyrat e veta ose institucionet e Kosovës nuk i kanë kryer detyrat e veta. Jo se BE-ja ka qenë e padrejtna e Kosovës ndoshta. Absolutisht nuk e besoj që BE-ja ka qenë e padrejtna e Kosovës. Neve duhet jemi veç korrekt në diçka. Unë kam përshtypjen që një pjesë e leadershipit ton e ka marrë punën ose çështën e liberalizimit të vizave pothuajse si të kryejnë me faktin e kompromiseve që kanë bërë dhe dialogut dhe konkluzionat që janë arrit me marrëveshjet me Serbinë. Dhe kemi munduar gjithmonë ta tërheqim këtë vëmendje që mos bim prej kësaj. Marrëveshjet dhe negociatat me Serbinë ka qenë një proces i ndarë dhe procesi i liberalizimit dhe sikurse gjithë procesi i vazhdueshëm në vazhdim i integrimit evropian për aq sa do të gjatë, do të jetë i ndarë dhe ai do të meritohet dhe jo të merret me bazë të asaj se do t'i falet Kosovës, se do t'i ofrohet si rrjedhoja asaj që është tregu konstruktive në dialogun me Serbinë. Por megjithatë janë edhe shumë procese tjera ndërkombëtare, po them procese të rëndësishme që i ka BE-ja. Po BE-ja ka bërë edhe koncesione të ndryshme, zoti Ujkani, Moldavia ka liberalizim të vizash, mos të harrojmë një gjë. Natyrisht që Moldavia ka liberalizim të viza, po Moldavia unë gjykoj prapë, mendoj që është këtë natyrshme, është një shtet më funksional se sa që është shteti i Kosovës. Kjo për faktin që është një shtet i ri dhe natyrisht që skelat e fundit kisha më thonë gjysmë viti që po e lëm tash nuk i ka kontribuar këtij procesi as pak. Ndoshta për një nuancë ajo që ka mund të dhe jo për një nuancë, por jemi prim për me besuar që zhvillimet e fundit veçanërisht të sulmet terroriste në Paris ju keni mujt me vret efektin e vetë kanë dhënë qoftë edhe në procesin e aplikimit për viza. Unë kam kolegë dhe bizneset të ndryshme që tashmë e trajtojnë këtë proces ku janë refuzuar në vizitorë të rregullt, kanë partner të vetë tani dhe janë refuzuar në muaj nëntor dhe dhjetor. Natyrisht edhe kjo ka përkecuar për fat keq tonin, kisha më thënë, që të vihet në këtë konkluzion. Por unë mendoj se prapë institucionet e Kosovës është dash punojnë më tepër në këtë drejtim për të dhënë argumentet ose për të përmbushur ato që janë kritere. Zoti Ujkani, unë po i referohem në deklaratën e zonës Lunacek, e cila së fundmi është një mbështetëse pavarësisht qëndrimit dhe pavarësisht pozitës, sa është një mbështetëse e madhe e Kosovës. Ajo vazhdimisht ka deklaruar se Kosova i ka plotësuar kriteret për liberalizim. Kujt i besohet në këtë rast? Do t'i besohet Këshillit të Bashkimit Evropian, sepse ajo është organi vendimarrës.
në këtë rast gjitha shteteve anëtare të BE-s. Zonja Lunacek jo vetëm tash, po dhe si raportuese për Kosovën më herët, vërtet ka qenë shumë pozitive dhe është munduar që në një farë forme ta çojë përpara ose ta propagandojë agjendën e Kosovës për integrimin në BE. Megjithatë, organi vendimarrës është Këshilli i Bashkimit Evropian, ku përfaqësohen shtetet anëtare dhe ne, unë dhe ju dhe gjithë duhet i besojmë atij me zotin edhe ajo që ka dhënë konkluzionet për të mos në këtë rast për të mos dhënë rekomandimin për liberalizimin e vizave, kështu që realisht atyre duhet i besojmë, për fat keq. Por duhet ta vlerësojmë punën e zonës Lunacek sepse megjithatë është nënkryetare e Parlamentit Evropian, njëri prej organeve vendimmarrëse në BE. E pat reagimin e zonës kryeministrit parë duk shpërthyes, në fakt thotë këtë vonesë të BE-s për liberalizim të vizave, kjo vonesë është një provokim i rëndë dhe rezultati i pafësisë dhe mungesës së vullnetit politik të leadershipit në Bruksel. Këtë gjë thotë zonës kryeministri i parë i Kosovës, zotë Jashim Thaçi, i cili është pjesëmarrës dhe natyrisht në pjesën më të madhe udhëheq edhe i bisedimeve në palën kosovare, në bisedimet e Brukselit. Natyrisht zoti Thaçi duke bërë të përgjegjësi kushtetuese dhe institucionale si ministri i punëve të jashtme, besoj është dashur me përjetu ma rënd se gjithë tjerët, sepse është barë ti e dikasteri ti për të shty shumë këto procese përpara, s'paku në arenën ndërkombëtare, e kuptojmë në një masë të thotë edhe reagimin e tij, por prapë unë mendoj që është jo drejt që neve ta hedhim krejt fajin të Bashkimit Evropian. Natyrisht zoti Thaçi pajtohem në atë qëndrimin kur thotë që në vullnetin ndoshta edhe jo i mjaftueshëm i BE-s ose mungesë leadershipi, sepse megjithatë kemi 5 vende që nuk e kanë njohur Kosovën dhe në një mënyrë apo tjetër edhe ajo mund të ketë reflektuar, por prapë unë gjykoj që neve duhet të kërkojmë fajtorin tek vetja jonë, zatën se cili qytetari i këtij vendi është të pa që këtu nuk është duke funksionuar si duhet shteti ligjor për shumë arsye, jo vetëm të këto që po ndodhin tash në kohët e fundit, domethënë në gjysmë vitin e dytë, por mendoj në shumë aspekte të tjera qytetarët e këtij vendi nuk janë të kënaqur dhe kërkojnë do të nevoja do të kërkojnë një çështje këtë më ndryshe, tu përfshi edhe mendoni se Këshilli i Bashkimit Evropian, zoti Ujkani e merr parasysh edhe situatën politike në vend, të rikujtojmë se 4 muajt e fundit gati Kosova është në një kaos të madh, kur i referon zhvillime në kuvendin e Kosovës. I sheh edhe këto, i merr parasysh edhe këto për të dhënë rekomandime për liberalizim? Absolutisht po, ju lutem, po ju shikoni në konkluzion atje thuhet që i bën thirrje se urgjentisht të zgjidhet kriza politike dhe tash themi na se nuk është ndikuar në BE nga këto ngjarje, unë mendoj që është një gabim shumë i rëndë. Jo pse në mënyrë indirekte, po në mënyrë direkte ndikojnë në këtë proces. Por në mënyrë indirekte domethënë tregon në gjendjen e cilën është Kosova që spaku edhe po të kishte ekzistuar vullneti i mirë në anën e Bashkimit Evropian, unë mendoj skerat që kanë përcjell jetën tonë institucionale dhe shoqërinë tonë nga gushti tek ne, mendoj që nuk i kanë kontribuar as pak këtij procesi, përkundrazi kanë shumë ndikuar në mënyrën si kanë ndikuar dhe si kemi tash rezultatet. Pra faji bie institucioneve të Kosovës në fokus kryesor qeverisë. Edhe po të ishte rekomandimi pozitiv, kritika do të shkojnë në institucione. Krerët e institucione kanë përgjegjësi kushtetuese dhe institucionale për ta kryer detyrën e vet. Pra do të ishte shumë afër, edhe të ishte vetëm një minimum shumë i afër, domethënë për të mbrish prakun e asaj që ka mund konsiderohet liberalizimi i vizave, edhe për atë minimum neve duhet ta kritikojmë qeverinë prapë. Dhe kushdo që të vjen atë, sepse është detyrë e tyre për ta çuar këtë proces përpara. Qytetarët mund ta luajnë rolin e vet në mënyrë aktive, duke qenë dhe ata besoj që kanë dhënë shembull të mirë shumë herë, por në këtë rast barra është mbi institucionet e Kosovës. Duhet pritet vitin tjetër për rekomandimin pozitiv. Unë kisha një diçka duhet ta ndoj me ju para një muaj në llogarinë time në Facebook vjen një përgjigje në reagimin e qytetarit ton nga jashtë, thotë pse thotë për deku rajonit thotë qytetar ton se BE-ja ka vendosur fund të vitit për t'ia dhënë shoqëni nuk është që duhet të jem pesimist dhe të dekurajoj sepse mendoj se cili kemi nevojë s'pako, është çështje shumë personale, mundësia lëvizjes së lirë, por unë nuk guxoj me marr dhe me marr konstatime që mund ndodhen në vitin tjetër sepse shoqëni apo këtë po ja lëni politikanëve ta premtojnë përsëri. Edhe përsëri qytetarët ju besojnë atyre. Po unë është problem tash me marr konkluzione madje nëse i trajtojnë në aspektin shumë profesional për të marrë parametra për të afërt rreth asaj se kur mund ndodh. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Jemi në krizë institucionale dhe këtë krizë po e bartëm në vitin edhe 2016 dhe realisht kjo merr kohë. Prandaj koha, krejt që kemi nevojë këto është kohë sepse procesi po matet me kohë. Do të thonë neve jemi në dhjetor tash dhe do të jemi vazhdojmë në dhjetorin tjetër kur uroj që atëherë vërtet jemi në një pozicion më ndryshe, por nëse vazhdojmë me këtë trend nuk është pa tu habitur prapë se në vitin fund vitit 2016 mos kemi liberalizim të vizave. Mirë, zoti Ujkani, jemi në një situatë të një krize politike dhe tashmë erdhi një lajm negativ mbase për shumë kënd
pritej që rekomandimi pozitiv për liberalizimin e vizave të ishte një goditje ndaj opozitës, po them për shumë kënd nga qeveria ose nga koalicioni qeveritar. Tashmë ka rekomandimi është në fakt nuk është negativ. Përgjigja është negative, a mendojnë që kjo mund të ndikojë në një krizë ose në një situatë politike, ta forcojë argumentin e opozitës kundër, po them, qeverisë, jo vetëm kundër këtyre dy marrëveshjeve, por ja është edhe një argument tjetër. Unë mendoj që kjo është argument më i fuqishëm se sa dy të parë kisha më besuar se është më i fuqishëm. Edhe më i fuqishëm në një farmase, sepse natyrisht ky është proces që i takon ose bara e bie fund e krye institucionit në këtë rast degës së ekzekutivit. Se tek e fundit tek marrëveshjet ato kërkojnë nevojën edhe ratifikimin në kuvend dhe opozita dështëm mund ta luajë rolin edhe ndryshe nga ai që ka po e luan sot. Ndërsa tek çështjet dhe përgjegjësitë e ekzekutivit, unë mendoj që është shumë e qartë që është mandati e tyre ta çojnë këtë proces dhe ky është një argument shumë i fuqishëm që opozita unë besoj do ta përdor karshi qeverisë. Do ta përdor të cilat do opozitë të ishte në pozicionin e sfarë tash për tashur qeverie. Më shumë se dy pika tjera, demarkacionit edhe asociacionit. Mendoj që është argument shumë i fuqishëm, përkundër faktit që flasim për interesa jetike në dy të parat, por të jemi të kujdesshëm që në dy të parat, domethënë prapse prap roli i kuvendit do të kërkohet kur vjen të shpreha e ratifikimit të atyre marrëveshjeve, ndërsa këtu është një proces që ka vazhduar të në vitin dhe bara i ka takuar qeverisë për të adresuar këto probleme, kështu që po zoti Ujkani e nxjerr sipërfaqe, kjo si pyetja e fundit le të jetë, e nxjerr në spikam problemin e konstalacionit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dialog të Brukselit, gjithaj konstruktivitet i palës kosovare deri më tani. Për shumë kënd gjithë ato koncesionet bëra. I përmendet më herët, por dua të ritheksojmë me fokus. Dhe më në fund, Bashkimi Evropian përsëri ta lë Kosovën si vrim zezë të Ballkanit, a ka kuptim kjo? Absolutisht për mendimin tim ka kuptim se pse janë proceset ndame. Ndryshe është se si neve opinionit ton ua kemi plasu këto informata. Edhe njerë po them, lëvizja e lirë prej çështjes të rendit, sundimit ligjit në secilin vend ku mund të shkojmë neve si individ. Prandaj, unë mendoj që këto janë procese ndame, Kosova ka dhënë konstruktivitetin e vet në dialogun me Serbinë, është vlerësuar, ju shikoni vlerësimin një shkon si për Kosovën, si për Serbinë në konkluzione, por procesi i liberalizimit vizave duhet shikohet ndryshe. Dhe unë gjykoj që në këtë pikë e përmenda më herët, unë kam frikë që institucionet e leadershipi jonë shpesh ndoshta e kanë marrë ta si të bëme me faktin që ja jemi tregu në një farë mënyrë, kemi tregu vullnetin e mirë, gjë që është shumë e vërtet, por ja se nuk ndodh ashtu sepse procesi i liberalizimit të vizave kërkon kritere, kërkon punë, ato kritere janë rrit për Kosovën dhe e kam thënë disa herë, edhe po të ishte një Kosovë tjetër nesër prapë do të kishte kritere shtesë sepse procesi vjen duke u ndërliku gjithmonë më tepër, prandaj jemi këtu ku jemi. Zoti Ujkani, faleminderit shumë që ishe pjesë e Info Magazinës sot. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë përditshmja serbe Novosti ka zbardhur pikat kyçet kapitullit 35 të njohur ndryshe në qarqet zyrtare të Beogradit si kapitulli për Kosovën, që në krye theksohet se BE nuk kërkon nga Serbia njohjen e pavarësisë Kosovës e as në nënshkrimin në ndonjë marrëveshje juridikisht të detyrueshme. Por thekson se sipas gazetës, graca më e madhe e platformës së BE-s për fushat e përfshira në kapitullin 35 është mundësia e ngrirjes së negociatave të mëtejme nëse mungon përparimi në marrëdhëniet me Kosovën. Sipas pozicionit negociues të Brukselit për kapitullin e Kosovës, cilin Novosti thotë se ka parë, Serbia është detyruar të realizojë marrëveshjet që i ka arritur me Kosovën më 25 gusht vitit 2015, si dato nga prilli i vitit 2013, të cilat kanë të bëjnë me policinë gjyqësorin dhe mbrojtjen civile. Do rikthehemi përsëri zhvillimeve në politikën vendore, janë 3 liderët opozitarë që u bën bashkë përsëri sot dhe dolën nëpërmjet një konferencë për media, dikush palosën se do të ketë edhe një manifestim gjithë popullor kundër marrëveshje, por edhe kundër qeverisë, kundër arrestimeve politike, siç e kanë quajtur ata. Ndërkohë kanë bërë me dije se kanë marrë një vendim edhe për fjalimin e së enjtes të presidentes së Kosovës, Atifete Jahjaga. Megjithatë detajet nuk i kanë shpalosur. Le të ndjekim këtë kronik. Protesta kundër krijimit të asociacionit të komunave serbe e demarkacionit me malin e zi do të ketë gjithandaj qyteteve të Kosovës. Pas tyre, opozita do të mblidhet sërish në një manifestim gjithë popullor në kryeqytet. Për këtë, 3 liderët e partive opozitare u dakortuan të martën gjatë një takimi që zhvilluan në selinë e nismës për Kosovën. Më 9 janar të shtunën të organizojmë një protestë gjithë popullore në Prishtinë për të kundërshtuar marrëveshjet e kësaj qeverie, atë për themelimin e zajednicës, të tjetrën për demarkacionin me malin e zi, si dhe sjelljet brutale
të këtij regjimi autoritar në të cilin ka marrë pjesë dhe po e dizajnojnë Isa Mustafa, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Pas këtij takimi, lideri i nismës Fatmir Limaj tha se shteti i Kosovës nuk qëndron mirë, shkaku i qeverisjes së keqe të Isa Mustafës e Hashim Thaçit. Gjendja në Kosovë dhe kriza politike po mes për masa alarmante dhe shqetësuese. Regjimi i Isa Mustafës dhe Hashim Thaçit e ka shpërfaqur më përfundimisht fytyrën e vet, që din më së miri, në një regjim policor. Kosova sot jeton në këtë Evropë që po pretendojmë të jemi pjesë e saj. Është i vetmi vend në Evropë, gati thënë edhe në botë, e cila sot e ka gjysmën e opozitës të përkohshme. Nga kjo paraqitje, kreu i AK-s ftes pati për organet e rendit të drejtësisë që mos të bëhen vegël e partive në pushtet e të arrestojnë përfaqësuesit e popullit. Ju kisha bë thirrje policisë, prokurorisë, gjyqësorit, mos vazhdojnë me u kthy një instrument klasik pushtetit, sepse janë gjithë, janë popullit. E arrestimi të zgjedhurve të popullit, në mënyrën si po e bojnë, me urdhra politik, i nxjerrin pozitë jo të duhur, jo të drejtë. Liderët e 3 partive opozitare bën me dije se edhe seanca tjera nuk do t'i lejojnë të zhvillohen normalisht derisa të tërhiqen 2 marrëveshjet. Ujdimes vete, krerët e opozitës arritën edhe rreth sjelljeve të tyre në seancën e së njëjtës, kur pritet paraqitja vjetore e presidentes Atifete Jajaga. Por si do të sillen para të parës së vendit në parlament, ata nuk bën të ditur. Kujtoj se për veprimet opozitare dhe për situatën aktuale politike pas pak do jem bashkë me Driton Çaushin, në kryetari i lëvizjes vetvendosi këtu në studio, dhe do të realizojmë një intervistë. Ndërkohë Aleancë për Armërinë e Kosovës ju bashkuan sot një grup i qytetarëve kryesisht nga Prishtina, me këtë rast kreu i AK-s Ramush Haradinaj ka deklaruar se pavarësisht plot të lasheve, qytetarët e Kosovës nuk po hezitojnë të bëjnë pjesë e këtij subjekti politik që sipas tij në një të ardhme jo fort të largët do të ketë ndryshime politike si dhe do të mbështetet nga kjo parti. Ai ka shtuar se grupi i qytetarëve që nga sot ju bashkuan këtij subjekti politik janë një prurje e re që do të mbështesin zhvillimin e AK-s dhe zhvillimet politike në Kosovë. Në emër të grupit që nga sot do bën pjesë e AK-s, foli Ibrahim Mehmeti, i cili theksoi se ka zgjedhur të bëhet pjesë e kësaj partie, pasi që sipas tij ky subjekt politik po punon për interesin e qytetarëve të Kosovës. Haradinaj të mbrëm ju arrestuan disa kolegë opozitar në një sjellim pamjet e shoqërimit të tyre nga policia me të dalë nga kuvendi, i ndjekim pamjet. Kuj? Në rekaus. Po të lërgosh? Po. A shkoj? Pret. Ndërkohë deputeti i lëvizjes vetvendosi Fatun Topalli, i cili ka marrë dje pjesë në seancën parlamentare të Kuvendit të Kosovës dhe ka thyer kështu masën e arrestet të shtëpiak të cilin e pati përcaktuar gjykata themelore e Prishtinës për deputetin Topalli që hodhi gazlotësjellës në kuvend. Avokati mbrojtësi i tij, Albana Ivazaj, ka thënë për Klan Kosovën se deputeti vetvendosës i është vazhduar masa e paraburgimit deri më datë 7 janar. 15 minuta pas mesnatë ka përfunduar seanca maratonike në Kuvendit të Kosovës, ku si pikë e fundit të rendit ditës ishte emërimi i anëtarëve të bordit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit, ligji i ri për cilin u miratua paraprakisht, por në mungesë të kuorumit dhe marrëveshjes mes partnerëve të koalicionit, se nga 5 anëtarët për Agjencinë e Privatizimit duhet voton tashmë 8, vazhdimi i kësaj seance u vendos të mbahet më 17 dhjetor pas raportimit vjetor të presidentës së Kosovës Atifete Jajaga e paraparë të mbahet pra gjatë kësaj të enjte. Pos kësaj parlamenti në mbledhjen e stërgjatur nuk ishte fola as për iniciativën e ministrit të jashtëm Hashim Thaçi, i cili më herët kishte kërkuar që kuvendit miratojë një deklaratë publike që sipas tij do duhet të dënojë, siç e ka quajtur Thaçi, uzurpimin e kuvendit nga subjektet politike opozitare.
Shkputemi me spote publicitare për të rikthyer me pjesën e bisedës në studio, Driton Çaushi, nënkryetari i vetëvendosjes pas pak. Qëndroni edhe më tutje me Infomagazin. Rikthehemi drejt për drejt në studio në Infomagazinës pas spote publicitare. Në studio jam me zotin Driton Çaushi, nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje në fokus zhvillimet e fundit, kriza politike në vend. Por patjetër që intervistës duhet t'ja nisim me lajmin më të rëndësishëm, lajmin e fundit që ka të bëjë me liberalizimin e vizave dhe përgjigjet negative që vjen nga Këshilli i Evropës, fillimisht mirë se erdhe zoti Çaushi në studion e Infomagazinës. Faleminderit. Një përgjigje negative nga Këshilli, nga Bashkimi Evropian për liberalizim vizave, s'ka liberalizim për kosovarët. Si e morët ju këtë lajm? Fatkeqësisht një lajm jo i mirë për qytetarët e Kosovës. Megjithse përveç një padrejtësie besoj që i bëhet qytetarëve të Kosovës nga Bashkimi Evropian që përgjatë gjithë kësaj kohe shtyhet një vendim i tillë, shumë jo i drejtë. Duhet të thënë se arsyetimin besoj që qytetarët e kanë parë dhe është edhe më e padrejtë që ky popull, këta qytetarë gënjehen për 5 vite me radhë për liberalizim të vizave dhe është edhe më rëndë që një kusht ose këto kushte që duhen plotësuar për liberalizimin e vizave nuk vijnë për shkak të qeverisjes dhe kapjes së shtetit, që është edhe arsyetimi në çdo raport progresit që vjen nga Bashkimi Evropian, mirë po edhe në këtë raportin. Po ju zoti Çaushi e ndani pak a shumë përgjithësinë në dy pjesë. Një pjesë është padrejtësisë që BE e bën ndaj Kosovës, dhe pjesa tjetër është ke qeverisja, kapja e shtetit që subjektet politike që janë në qeveri e kanë bërë këtu. Do thotë është faji dyfisht. Nuk mendoj se mund të ndahet, mirë po jam i sigurt se me një qeverisje tjetër me luftim të krimit të organizuar, me një sistem të rregullt të drejtësisë, një vendim i tillë nuk do të vinte, edhe një vendim për liberalizimin e vizave besoj që nuk do të ishte më temë në Kosovë. Pra roli negativ që qeverisja e luan në këtë proces nuk mund të mohohet. Më thonë është merit absolute e kësaj qeverisje, por besoj nëse duhet dikush të fajsohet, atëherë me drejt du të jetë zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Pse zëvendës kryeministri Hashim Thaçi? Kemi një kryeministër, ka emrin Isa Mustafa. Qartë, po Hashim Thaçi udhëheq politikën e jashtme dhe është personi që nëse kujtohet, në vitin 2010 pat premtuar liberalizim të vizave dhe gënjen e përsërit këtë gënjeshtër për çdo vit. Njëjti gënjej qytetarët e Kosovës për futjen ose antarësimin e UNESCO, prap nuk ndodhi, pra janë dy dështime me të cilat po... Edhe zoti Mustafa ka patur premtim për liberalizim vizash. 12 muaj. Ato 12 muaj kaluan me shmë, po tashmë është ka qenë. Pak kush nga ky kabinet qeverisës nuk ka gënyer qytetarët në lidhje me liberalizimin e vizave. Ndjeni fajtor ju si opozit për arsye se në arsyetimin është edhe kriza politike në vend për raportin ose për përgjigjen negative, zoti Çaushi? Absolutisht jo, nëse lexohet me kujdes raporti, aty ka një breng dhe vrejtje nga Bashkimi Evropian, nga Këshilli i Evropës për situatën dhe për aktualitetin ku është e përfshirë dhe opozita, mirë por asnjëherë nuk bëhet një lidhje drejt për drejt e ndikimit të opozitës në liberalizimin e vizave. Po mirë, po edhe opozita i ka kontribuar krizës politike, për arsye se krizës politike i kanë kontribuar dy palët. Po kriza politike nuk është arsyeja kryesore. Jo, arsyeja kryesore, po një nga arsyet, po thënë. Arsyet të cilat i përmend ky raport i Këshillit të Evropës janë mungesa e një vullneti për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin. Këtu nuk besoj që përfshihet përpjekja e sinqert e opozitës për të kundërshtuar dy marrëveshje tepër të dëmshme për të ardhmen e Republikës Kosovës. Si ju duk reagimi zotit Thaçi në lidhur me këtë çështje? Thotë ai ka thënë se është marrëzi nga ana e BE-s që të mbajë të izoluar kosovarët dhe se këto vonesa absurde dhe të qëllimshme jo vetëm që nxisin ekstremizmin në vend, por e rrisin edhe frustrimin tek qytetarët. Unë besoj që edhe këtu është zëvendës kryeministri Thaçi është absolutisht i pasinqert në ato që shkruan, nuk është ajo që ai e mendon. Nuk kemi të bëjmë me një marrëzi, por kemi të bëjmë me një produkt që vjen në formën e këtij raporti,
i një keqeverisje për gjithë këto vite dhe prap është një gënjeshtër njëjtë sikurse premtimet e kaluara të zotit Çaushi. Zoti Çaushi, ju keni paralajmëruar sot si subjekt politik, por as si opozite bashkuar sot nëpërmjet një konferencë të përbashkët është paralajmëruar një manifestim tjetër gjithë popullor kundër këtyre dy marrëveshjeve. Tashmë është edhe një lajm shumë negativ për kosovarët, që është joja për liberalizim të vizave, do të jetë edhe kjo, do të përdoret edhe kjo kauzë për protestat gjithë popullore? Ju e dini që ka mbi 3 muaj që ne bëjmë përpjekjet maksimale brenda institucioneve dhe jashtë institucioneve për të bllokuar jetësimin e dy marrëveshjeve të Brukselit të 25 dhe 26 gushtit. Do të flasim për ato më veçanërisht, por ideja është kësaj kauze. Kjo vjen si rrjedh e përpjekjeve tona, pra nëpërmjet protestave dhe pengimit të jetësimit të këtyre dy marrëveshjeve në kuvendin e Kosovës. Ne kemi organizuar disa manifestime. Mendojmë bashkarisht se pas ngjarjeve të fundit është e pakuptimt të sillemi njëjtë në një vend që ka humbur çdo element të normalitetit. Pra pas arrestimit të gati gjysmës së deputetëve të opozitës, pas insistimit dhe arrogancës që të mbrohen dy marrëveshje, një projekt tepër i rëndësishëm për shtetin serb, siç është ai i zajednicës, edhe me kushtin e shtypjes së opozitës, ne kemi besuar që duhet të thirrim një protestë për shkak se nuk besojmë se ka forma tjera dhe nuk besojmë se... Do e përdorni edhe përgjigje negative për liberalizim të vizave, zoti Çaushi. Ne kemi thirrur këtë pavarësisht rezultatit të raportit të Këshillit të Evropës. Zoti Ujkani më herët që ishte mysafir këtu në Infomagazin tha është kauzë më e fortë përgjigje negative e BE-s për liberalizim vizash se sa dy pika tjera të marrëveshjes. Si mendoni ju? Nuk mendojmë se ka gjë më prioritare dhe më të rrezikshme për të ardhmen e Kosovës se sa projekti i asociacionit të komunës me shumicë serbe, si dhe marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi. Natyrisht që është lajm i keq prap mohimi i drejtës për të udhëtuar të lirë për qytetarët e Kosovës, por një marrëveshje që është absolutisht antikushtetuese, që është e qartë besoj për gjithë qytetarët se e cënon sovranitetin dhe të ardhmen prosperuese të Republikës së Kosovës, që bosnizon Kosovën, duhet të jetë prioriteti dhe urgjenca me të cilën politika kosovare duhet të merret. Branimir Stojanović, zëvendës kryeministri i Kosovës, tha se vetëvendosi po bën pralla kur po flet për asociacionin dhe se jetësimi i asociacionit, themelimi i asociacionit, zoti Çaushi, është vetëm për të mbajtur këta serbë të Kosovës këtu, të organizuar, por të mbeten këtu dhe mos t'i braktisin vatrat e tyre. Unë e konsideroj si tepër jo kredibile çfarë do prononcimi që vjen nga lista srpska. Domethënë një subjekt politik i krijuar nga Beogradi. Me çifte edhe ju që nuk është që si vetëvendosit nuk keni patur kontakte në fillim. Mirë, kur ishte bloku. Qartë, mirë, por asgjë nuk ishte vendosur dhe ne mund të komentojmë vetëm për sjelljen e qeverisjes. Por atëherë keni marrë seriozisht pak. Jo, ne kemi konsideruar se është një kusht që minoritetet të jenë pjesë e institucioneve të Kosovës, mirë po asnjëherë nuk do të kishim lejuar që projekte të tilla nëpërmjet këtij subjekti të mund të silleshin në Kosovë. Po ju thoni është jo kredibile, në ndërkohë që i keni takuar si subjekt politik, nuk është jo kredibile deklarata e një zëvendës kryeministri i Kosovës në këtë rast. Do është serb. Ju mund ta hedhni poshtë ato, por është zëvendës kryeministri. Nëse hedhim poshtë është jo kredibile, mirë po ne kemi pasur edhe ministrin Jablanović që mohonte njohuritë e tij për masakrat në Kosovë. Tash a mund ta quajmë kredibil atë ministër ose ato deklarata. Pra nuk bëhet fjalë, unë nuk do të isha marrë me qëndrimet e listës srpska. Po ai akuzoi se tha po rrisin një urrëtie ndërretnike. Asnjëherë, në këtë rast opozita. Ne jemi të përkushtuar për të përmirësuar jetën e gjithë qytetarëve të Kosovës, duke përfshirë edhe pakicat dhe të gjitha pakicat, jo vetëm pakicën serbe, por kjo do duhet të ishte një dialog, një komunikim tjetër, dhe jo ku pala serbe, shteti serb, të impononte projektet dhe planet e veta gjatë bisedimeve. Ju po i thoni Stojanovićit se ju nuk jeni kundër serbëve. Absolutisht. Jeni kundër listës srpska që drejtohet nga Vučići. Dhe politikës saj, natyrisht. Mirë, të rikthehem zhvillimit në kuvendin e Kosovës një ditë më parë.
asgjë s'është dukur normale, zoti Çaushi. Fillimisht gazi lotësjellës, më pastaj arrestimi i deputetëve në çfarë ngjan kjo zoti Çaushi, gjithë ky spektakël po e quaj kështu, ose cirkus që është shndruar në kuvendin e Kosovës? Ajo që shohim këto gjatë këtyre 3 muajve, nuk ngjan asnjë gjë tjetër përveç se një shteti që e kemi quajtur përgjatë gjithë kësaj kohe policor, i cili mundohet që me anë të dhunës ndaj opozitës të implementoj 2 projekte tepër të dëmshme të Kosovës, pra mënyra se si ato janë sjellur me 2 nënshkrime pa asnjë diskutim publik apo parlamentar, ka qenë fakti i kryer para të cilit ne jemi gjetur në një pozicion ku kemi pas hapësirë shumë të ngushtë për të vepruar dhe i kemi shfrytzuar këto mjete për të parandaluar këto 2 marrëveshje. Këto mjete të cilat janë quajtur shpeshherë jo demokratike. Janë quajtur, edhe ne i kemi quajtur vazhdimisht si mjetet jo të zakonshme parlamentare. Jo të zakonshme ose jo demokratike? Edhe jo demokratike, mirë po të imponuara për shkak të këtij tentim të kapjes së shtetit, për shkak të kësaj dhune policore dhe arrogancë të pushtetit, vetëm për të implementuar projekte hegemoniste serbe, siç është ky i Zajnicës. A nuk ka formë tjetër zoti Çaushi që të merreni me këto çështje? Unë besoj që çdo tentim tjetër dhe këta 3 muaj e kanë dëshmuar do të ishte... Janë shumë palë që po thënë që ka instrumente tjera me cilat zgjidhen këto probleme. Do të ishte shumë naive të themi se ka mundësi tjera, duke njohur... Pra gjithë ata të cilët thonë se ka mundësi dialogu janë naiv, po bie kështu. Duke njohur sjelljen e këtij pushteti dhe insistimin e këtij pushteti që nëpërmjet të dhunës të shtyp opozitën për të implementuar këto 2 marrëveshje. Po marr si shembull, nuk mund të pritet një vendim i pavarur i gjykatës kushtetuese, në të cilën thirrën kryeministri dhe zëvendës kryeministri, kur në një seancë të paligjshme, në një mbledhje që e mbajtën në parlamentin, votuar 2 gjyqtar. U votuan 2 gjyqtar ku njëra ishte qartë militante, ish kandidate LDK-s në zgjedhjet e fundit. Si mund të presim një vendim racional dhe të pavarur nga institucioni i gjykatës kushtetuese, kur këta vazhdimisht vazhdojnë të ndikojnë në institucionet, të mbushin ato me militantë të tyre dhe të marrin vendime, të shfrytëzojnë këto institucione si vegla të tyre. Mirë, zoti Çaushi, ju vazhdimisht flisni për shtet ligjor, natyrisht edhe fajin kryesor për përgjigjen jo të Bashkimit Evropian për liberalizim vizave, e latmu shteti ligjor sundimit të rendit dhe ligjit për cilën thoni se është në mungesë të madhe. Megjithatë ishin deputet të lëvizjes vetëvendosje, cilët një ditë më parë, cilët ishin në masë policore, në fakt mas gjykatës, cilët e thyen atë dhe shkuan në kuvend. Pra nuk është që përfillën ligjin. Jo, po edhe ju duhet të përfillni atë që thash pak më herët, se ne nuk besojmë tani më që gjykatat dhe policia i respektojnë rregullat dhe funksionojnë sipas ligjit. Çfarë bëhet tash mos merret parasysh asgjë? Jo, këto janë nënshtruar gjatë kësaj kohe në trajtimin e opozitës, janë nënshtruar në vegla që marrin vendime politike prej pushtetit Mustafa Thaçi. Si duhet ta shohin qytetarët, ata cilët janë asnjëans në fakt këtë situatë ku nuk e përfillin, nuk përfillin njëra dhe tjetra pa ligjin. Çfarë vendi jemi ne? Eldorado. Jo, qytetarët duhet ta kuptojnë dhe besoj që shumica kanë kuptuar përmbajtjen e atyre 2 marrëveshjeve. Dhe nëse kemi tejkaluar këtë fakt, dhe besoj që kjo është tejkaluar, për shkak se kemi argumentuar, nuk ka as deputet të pushtetit që kanë fjalë të mira për marrëveshjen për Zajnicën, atëherë për qytetarët nuk duhet të ketë vend për neutralitet. Ose do ta mbrojmë Republikën e Kosovës prej këtyre 2 marrëveshjeve, dhe kjo nënkupton kur futesh në një pozicion të tillë siç janë deputetët tonë, duke përdor edhe gaz do të Çaushi që secili që nuk e përfill në fakt këtë kërkesë të opozitës bashkëkohore është kundër jush? Jo. Unë mendoj që se ju thatë neutral s'mund të jetë, ose me neve ose me ata. Unë mendoj që ata që kanë kuptuar situatën, urgjencën e situatës, nuk mund të sillen si neutral dhe nuk mund të kemi dilema nëse ky veprim i opozitës ka qenë i drejtë, ka qenë i vetmi i mundshëm. Dhe ne mendojmë që edhe këto veprime janë të domosdoshme,
Edhe kjo sjellje e deputetëve të opozitës është komplet në përputhje me betimin që ata e kanë dhënë në mbrojtje të sovranitetit dhe të interesave të Republikës së Kosovës. Zoti Çaushi, ambasadori Dellaueu kujdes të dalë nëpërmjet një paraqitje mediale në Kuvendin e Kosovës një ditë më parë dhe tha se subjektet politike opozitare nuk kanë përfillur kërkesat e John Kerryt, sekretarit amerikan të shtetit, kur tha të mos përdoret instrumentet e dhunës si elemente për të zgjidhur një problem politik, apo i bie kjo që ju nuk keni përfillur me të vërtet mesazhet e John Kerryt? Është më rëndësi të thuhet se mesazhi kryesor i John Kerryt, i sekretarit amerikan, ka qenë lufta kundër korrupsionit dhe do të ishte kryesor dhe do të ishte shumë e drejtë të presim nga ambasadori amerikan që të mirret edhe me këtë pjesë të mesazhit. Unë shpresoj që ambasadori amerikan do të ketë një koment në lidhje me raportin, se kam parë, të presim domethënë. Për liberalizim vizash. Për liberalizim vizash. Është lajm i freskët, po besoj se do ketë koment. Shpresoj shumë që ai do të mirret edhe me temën kryesore të cilën e ka trajtuar John Kerry. Po e përsëris, veprimet tona nuk janë veprime të cilat i kemi përzgjedhur për shkak se s'kemi përdorur asnjëherë mjete të tilla. John Kerry tha se ne nuk mbështesim asgjë që është kundër Kosovës, zoti Çaushi. Qartë, nuk besoj që Amerika e ka mbështetur asociacion. Nuk besoj që ka një dilemë që ne po i kundërshtojmë kot dy marrëveshje. Ne mbështesim ato pikërisht për shkak se jemi të interesuar të fillojmë një proces fatkeqësisht jo të konsoliduar të shtendërtimit dhe të mos i ngjajmë një Bosnjë të dytë. Kujtojmë se Republika Srpska, që është vendosur në vitin 1995, ka filluar në vitin 91 si bashkësi e komunave me shumicë serbe. Nuk mund të pretendojmë të jemi aq naiv që Serbia, duke i njohur politikanë që udhëheqin shtetin serb, nuk vazhdon me pretendimet ndaj Kosovës. Do i rikthehem përsëri zhvillimit dramatik në Kuvendin e Kosovës. Rreth gjysma ose pak më shumë se gjysma e deputetëve kanë mbetur të lirë. Një pjesë e madhe e tyre do të Çaushi janë arrestuar, korrigjom nëse kam gabim, janë 16 deputet, cilët mund të vinë në seancën e së ejndes në Kuvendin e Kosovës. A mendoni se ju mund t'i bëni ballë me 16 deputet? Do të them problemeve, mendoj situatës në Kuvend dhe aksionit që ju e ndërmerrni? Shikoni, çështja e cila kulmoi e negociatave me Serbinë, negociatave të dëmshme, jo simetrike, pas një reciprocitet, ka qenë një çështje që kemi ngritur që kur ekzistojmë si organizatë. Kjo po kulmon tani me këtë marrëveshje për zajednicën. Për ne si subjekt politik, po tani me edhe për opozitën, është tepër jetike kundërshtimi i kësaj marrëveshje. Është një udhkryq për atë cilit gjendet Republika e Kosovës, dhe këtu natyrisht nuk do të shmangim dhe nuk do të kursejmë asnjërin prej nesh. Por jeni të gjymtuar pak. Jeni të gjymtuar pak. Po ne nuk, nëse pushteti pretendon që ta shtyp zërin opozitar, të shtyp këto marrëveshje, pushteti do të respektojnë ligjin, mos hedhni gaz lotësjellës. Nëse pushteti është interesuar që duke shtypur opozitën, të shtyp përpara këtë projekt serb, atëherë ne i garantojmë pushtetit se deri në aktivistin e fundit, ne nuk do të ndalemi. Kryetari i Kuvendit tha, respektojnë ligjin, mos e përjashtoni vetëm. Nëse ka mundësi ta përfundoj fjalimin, deri në aktivistin e fundit, deri në mundësinë e fundit, ne do të bëjmë të gjithën që është e mundur brenda kapacitetit tonë për të kundërshtuar këto marrëveshje. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha mos e përjashtoni vetëm, mos hedhni gaz lotësjellës. Kryetari Veseli, dini besoj të gjithë se ka shndruar parlamentin në një parlament policor, ka pezulluar pjesëmarrjen e deputetëve, përderisa kjo është një vepër totalisht në mos përputhje me rregulloren e Kuvendit dhe me çfarëdo norme demokratike të cilën ne e synojmë si shtet. Pra aty është shkelur edhe rregullore edhe kushtetuta e Kosovës me anë të këtij pezullimi. Nuk jemi vetë pezulluar natyrisht, por jemi përjashtuar në formë të padrejtë nga... Kush nuk zbaton ligjin këto? Unë mendoj që shkeljet të cilat po ndodhin që nga 25 gushti, për shkak se në shkrimi këtyre marrëveshjeve ka qenë një akt antikombëtar, nëse e dini me kushtetut, falja e tokave dhe shitja intereseve të shtetit
kualifikohet si tradhti kombëtare, dhe ne besojmë që këta dy kryeministri dhe zëvendës kryeministri janë të kualifikuar të quhen si të tillë, si njerëz që kanë nënshkruar tradhti kombëtare. Atëherë unë nuk do të isha marrë shumë me nivelin ose me shkeljet e mundshme që opozitarët tonë kanë bërë. Janë të gjitha në funksion. Nuk është e hiperbolizuar zoti Çaushi të flitet për tradhti kombëtar. Mendoni se ka dikush nga liderët institucional kosovar, shqiptar të Kosovës që bën tradhti kombëtar, është në gjendje ta bëjë ligje të tillë? Unë besoj se kur arrin nivelin e pjesëmarrjes në krim të organizuar dhe në korrupsion, siç janë pushtetarët tanë, niveli i shantazhit natyrisht do të jetë shumë i lartë. Unë nuk besoj që këta janë naiv për atë që kanë nënshkruar, por unë besoj që niveli ose përfshirja atyre në afera korruptive i bën këta lehtë të shantazhueshëm, dhe natyrisht nuk mund ta kualifikojnë ndryshe, se di si mund ta kualifikojë dikush tjetër, kur nënshkruan dy marrëveshje kaq të dëmshme për Republikën e Kosovës, përveç se tradhti kombëtare. Zoti Çaushi, çfarë nëse arrestohen gjithë deputetët e opozitës? Si do të bëhet ballë më tutje, si do të punohet kuvendi i Kosovës? Unë jam i bindur, sidomos nga ajo që shoh për ditë në qytetet e Kosovës, se ekziston një pakënaqësi shumë e madhe ndaj sjelljes së pushtetit dhe ndaj këtyre dy marrëveshjeve. Unë nuk besoj që qytetarët e Kosovës do të tolerojnë, ashtu siç nuk kanë toleruar në të kaluarën, një diktaturë të re në Kosovë. Zoti Çaushi, një pyetje, cili është dallimi mes protestës gjithë popullore të 9 janarit nga manifestimet që keni mbajtur deri më tani? Është e njëjta apo si? Këto janë manifestime lokale, bëhen në qytete të ndryshme, e kemi vlerësuar si formë e mirë e shprehjes së pakënaqësisë nga qytetarët në komuna të ndryshme. Kjo thash e kemi paralajmëruar që mund të ketë së shpejti një protestë gjithë popullore në Prishtinë, mirë po mund t'ju plotsoj këtu që vendimi është marrë duke u bazuar edhe në gjendjen e jashtëzakonshme dhe në një tentim të shtypjes dhe të një forme të diktaturës së qeverisë e cila u shpërfaq dje me arrestimet e vazhdueshme të deputetëve tanë. Nuk mund të tolerohet një uzurpim i tillë i klaneve i parlamentit nga klani PDK, LDK dhe lista sërbska. A janë unike subjekte politike opozitare në raport me instrumentet që po i përdorni për të kundërshtuar dy ditë, por edhe për të vazhduar më tutje me protestë? Absolutisht, çdo vendim që kemi marrë ka qenë i përbashkët. Dhe se cili vendim i përbashkët? Po. Cili vendim është marrë për fjalimin e presidentes Jahja, ajo do të njëjtën, do të mban fjalimin vjetor, po them, ndoshta dhe presidentja është në ethe, duke pritur se çfarë do të bëjë opozita? Ne kemi bërë të qartë sot në një konferencë për mediat të 3 liderëve të opozitës se vendimi ynë për atë ditë do të jepet në nesër ose pas nesër. Pra ende nuk është marrë vendimi? Është marrë vendim, mirë po do të jepet me kohë për të gjithë. Mendoni se edhe presidentja meriton gazlotësjellës? Unë nuk e gjykoj një veprim të tillë për personin nëse meriton. Jo, për personin, institucionin po flasim. Po, institucioni varet se si sillet. Nuk ka institucione... Si është sillet? Presidentja ju ka bërë thirrje të dialogoni, ju ka ftuar në takime, ju ka dëgjuar. Dhe nuk ka dhënë asnjë përgjigje për peticionin, për kërkesat e qytetarëve, nuk ka dhënë asnjë përgjigje për kërkesat tona. Ka qenë që nga fillimi i mandatit e nënshtruar ndaj Hashim Thaqit dhe tani Isa Mustafës, ndjek absolutisht politikat e tyre dhe nuk ka asnjë lloj neutraliteti dhe nuk i përmbush, nuk sillet sipas asaj që ja kërkon kushtetuta. Kjo po i bie që presidenti duhet të friksohet për të njëjtën. Kjo i bie që presidentja fatkeqësisht nuk përfaqëson një institucion të pavarur dhe neutral. Dhe do të protestohet tek presidentja nëpërmjet pankartave mbase deputetët ose nuk do lejohet fare ta zhvilloj fjalimin. Unë besoj se si medium ju do të jeni me kohë të informuar se si do të ndodhë. Megjithatë, po besoj është e lehtëshme të parashtrohet pyetja. Shumë legjitime, besoj legjitime edhe përgjigjja ime. Jepet përgjigje, por legjitime është edhe të insistohet mbase. Legjitime është të insistohet edhe nga unë. Po? Që përgjigjen do ta merrni me kohë. Dhe do ketë dhunë ose jo? Do ta merrni përgjigjen. Presidenti do lejohet të zhvilloj fjalimin ose jo, zoti Çaushi? Unë
Ju premtoj që me kohë do të merrni një përgjigje të saktë. Do marrim një përgjigje të saktë nëse presidenti. Mirë, kur do i rikthehem pak gjuhës për cilën folëm pak momente më herët, fakt po e citoj neni 24.e statutit lëvizjes vetëvendosje për anëtarët e saj të mos përfshihet në aktivitete ose të mos ketë sjellje që janë komprometuese për lëvizjen vetëvendosje dhe që cenojnë imazhin e saj. Fakt gjuha cilën e ka përdorur deputeti Fisnik Ismail me replikën e bërë ndaj publicistit Halil Matoshi, nuk e di nëse e keni ndjekur këtë, po besoj që e keni ndjekur për arsye se gjithandaj nëpër media ka qenë. Si u duk kjo, zoti Çaushi? Unë mendoj se është tepër e dorës dytë, kësha më thonë, ose si përfaqësore, kur në këto rrethana, me këtë sjellje, më falë lutem, po, ta përfundoj, me këtë sjellje të pushtetit. Nuk isha duke ndërhyrë. Me këtë sjellje të pushtetit, të presim që secili prej nesh të sillemi në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë e kam përcjell sipërfaqësisht në tituj këtë shkëmbim, është tepër e rëndë dhe duhet marrë përgjegjësi për secilin i cili në çfarëdo forme opozitën e krahason me organizata terroriste si ISIS, unë besoj që kjo nuk bëhet, është e palejueshme të bëhet një krahasim i tillë. Pra është e lejueshme të shahet nëna? Unë nuk arsyetoj, domethënë, sepse deputeti Fisnik Ismail ka një gjuhë krejtësisht ndryshe, të cilën nuk thotë se e qartë, po unë besoj që është tepër rëndësishme të kuptohet sfidat para cilës ndodhet opozita, dhuna me cilën përballemi, arrestimet, përndjekjet, ndaljet. Dhe në këtë kontekst mendoj që gjërat edhe sjellja mund të jetë jo më korrektja e mundshme, mirë po për këto rrethana unë e kuptoj edhe një shkarje. Po, ju e kuptoni shkarjen. Zoti Matoshi kërkoi ndjesë sot nëpërmjet një postimi, gazetar, koleg, patjetër duhet ta diskutojmë edhe këtë çështje, duhet t'i kërkohet ndjesë edhe zotit Matoshi. Unë nuk e kam saktësisht, ju them drejtën, nuk e di çfarë gjuhë se si është drejtuar zoti Ismaili, vetëm se mund ta paramendoj edhe po në këtë kontekst, në rrjedhën, në situatën në cilën ndodhemi, vetëm po them se sjellje të tilla ose reagime të tilla mund të ndodhin, sidomos kur krahasohet organizata të cilës i takon me një organizatë terroriste si ISIS. Nuk është hera parë që bëhet një krahasim i tillë. Po, zoti Abrashi kishte përmendur një gjë të tillë, por a është pasojë një situate të rënduar politike, çësia po them pak më e rëndë e vetëvendosjes, se këtu po i referohem edhe liderit kryetarit në fakt, zotit Visari Emeri në raport me gazetarët, u shfaq jo i këndshëm, po e quaj kështu, me gazetarin e Klan Kosovës, kur tha se unë prita me pyet që do të vijet ti me pyetje tua, ndërkohë të tjerë dhe me pyetje të Isa Mustafës. Kjo është marrë si ofendim, zoti Çaushi. Mendoj se varet se si interpretohet një sjellje. Si mundet gazetarit shkojnë me pyetje të Isa Mustafës? Unë mendoj se atë që e ka thënë Visari Emeri, kryetari, ka qenë vetëm një këshill ndaj gazetarit që të bëhet nëse ka një pyetje tjetër ose nëse mund të formuloj edhe jo të citohen dy pyetje ose dy qëndrime të Isa Mustafës. Pse mendoni që problemi ishte tek pyetja? Unë e di që janë hedhur dy. Isa Mustafa po thotë se liberalizimi i vizave, ja, për cilën erdhi sot përgjigja. Në fakt, është edhe mëse ai është suksesi më i madh. Çfarë mendoni ju? A është suksesi më i madh ose jo? Qartë, janë dy qëndrime që i kam dëgjuar nëpër media, është për buje madhe në lidhje me këtë çështje. E keni diskutuar këto në subjekt politik? Është diskutuar, unë nuk kam qenë në atë konferencë, nuk e kam dëgjuar komplet pyetjen dhe përgjigjen, mirë po mendoj se jam i bindur që është çështje e kaluar dhe që nuk do të ishte shumë kruciale tani të merremi me një çështje të tillë. Jo, është kruciale për arsye se ne raportojmë secilën ditë, zoti Çaushi, jo vetëm për vetëvendosjen, për gjithë situatën politike, ju kam secilën ditë në studio dhe është ofenduese të vendoset, po them, gazetari me një pozicion ku është një shërptor i një lideri politik. Unë nuk. Jo, sigur ti thot gazetari Visari Emerit ke ardhur me përgjigje të Siprasit ose dikujt tjetër. Unë nuk besoj që absolutisht jam i bindur për këtë që zoti Emeri ka pas një qëllim të tillë ose që ka menduar në kuptim të tillë atë pyetje të tij. Zoti Çaushi, faleminderit shumë që ishe pjesë të Infomagazinës. Faleminderit juve. Dhe për fund, ne do shkputemi me lajmet nga arena ndërkombëtare. Në fakt, janë shtetet islamike që kanë bërë një koalicion për të luftuar
ISIS-in, këto shtetet janë në lindjen e mesme. Le të ndjekim kronikën për më shumë në detaj. Arabia Saudite ka mbledhur rreth vetes 34 shtete muslimane për të luftuar terrorizmin. Ministri Saudit i Mbrojtjes Bin Selman në një konferencë për media tregoi se në të cilat vende do t'i luftojnë terroristët. Ky koalicion është formuar për të luftuar terrorizmin në Irak, Siri, Libi, Egjipt e Afganistan. Aleanca e Shteteve Islamike është arritur në bazë të marrëveshjes së nënshkruar nga shtetet anëtare të Organizatës për Bashkëpunim Islamik. Bin Selman tha se nuk do të përqendrohen vetëm në luftë kundër Shtetit Islamik, por do të ballafaqohen me çdo organizatë terroriste që shfaqet. Në këtë aleancë u përfshi Turqia, ndërsa në këtë vendim nuk përfshihet Irani dhe Iraku. Për Turqit, ky është hapi më i mirë i mundshëm për të luftuar terroristët. E mbyllim këto edicionin e sotëm të infomagazinës duke ju ftuar që ndroni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Klikoni klankosova.tv për informacionet më të reja. Mirëmbëjtje deri nesër. Ky emision mundsohet nga Vala.